Miqtë Publial, përshëndetje. Do t'ju njohim me karakteristikat e një gaforeje. Çfarë e bën kaq të veçantë, por paralelisht dhe të çuditshme një gafore? Pikë së pari, jemi zyrtarisht në një periudhë të rëndësishme të gafores. Të gjithë ata i përkasin kësaj shenje uji dhe dinë që janë shumë të ndjeshëm. Më mirë akoma, le ta themi se janë disa qaraman gigant pavarësisht në guaskën që e kanë tepër të fortë. Por për elementet e tjerë, në një analistë e për të gjatë do të qëndroni me ne në video në vijim. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Pra gaforja, gjithsesi nuk jeni shenja e vetme që jeni shumë të ndjeshme. Të gjithë jemi kështu, por gaforet me ndryshimin e tyre të humorit i ndjenjë shumë tendensën për të ndryshuar destinacion dhe i ndjenjë vetë në krizë arpasere. Sekreti për të shkuar mirë me një gafore është t'i thoni se e besoni 100% të gata dhe se janë të mrekullueshëm, të talentuar dhe të destinuar për sukses. A do të bëhen kaq të ndjeshëm dhe do t'u shpërblejnë kaq bukur. Për sa i takon intimitetit dhe punës, një gafore lufton me kritikën. Ne jemi të gjithë që një njerëzore dhe bëjmë gabime. Kritikat e partnerit kure e kanë drejtosur punën janë shumë normale kur janë në një lidhje. Por aq normale janë dhe shefat që t'na vëjnë në dukje dhe ne s'po e bëjmë punën sikur se duhet. Të gjitha këto, gaforet i marrin shumë personale dhe i keq kuptojnë duke menduar se njerëzit kanë inate dhe urrejtje kundrejt tyre. Njerëzit e kësaj shenje japin shumë nga vetja dhe nuk pranojnë të marrin dhe pastaj habitem si të tjerët të ndahen me ta apo shkëputen nga ana profesionale. Do marrim një rast tepër të veçantë. Princesh Diana është rasti më interesant për diskutuar shenjën e gafores. Sikur se e dim të gjithë, Prinsi Charles kishte një lidhje me sekrete shumë të gjatë me Camilan, por u përball me Dianën dhe ja tha në mënyrë direkte, duke i thënë se nuk ishte mbretërori i vetëm që kishte patur një histori të tillë. Tani, nëse Diana do të ishte binjak, do të mendonte se gjithsesi nuk do t'ia vlente dhe do të vazhdonte jetën e saj me burra të tjerë, shumë herë më të pashëm, le të themi të drejtën. Dhe do të kujdesej me pamjen e saj, do të ishte Versace dhe do të kishte akoma dhe më shumë mundësi për të jetuar në pallatin e princeshave. Pse nuk ndodhi kjo kur? Kjo sepse Diana i përkiste shenjës së gafores dhe smund kurse si ta kalonte ka ishte letë rathinë të shoqit. Pastaj vendosi t'i thotë të gjithëve në mënyrën se si e trajtonë në atë në familje. Gjithsesi, kjo pati anën e saj pozitive. Gjatë asaj kohe, princesha mori statusin e saj për të ndihmuar njerëzit në nevojë. Kalonte shumë kohë me fëmijët e saj, duke folur me problemet me bulimin, depresionin dhe të gjitha pasojat e lidhjes me Charles. Gjithashtu, ashtu sikur se shumica e gaforeve të tjera dhe Diana i bëri njerëzit të rikujtojnë se janë qenë të ndjeshme dhe mund të qajnë. Këshilla e vetme që mund të jepet kësaj shenje është të mos këmbgul kur sheh se uji është i ndotur, të pranojnë se jeta është gjithashtu ashtu sikur sa ata dëshironin dhe të shijojnë lulet, të dalin gjatë rrugës dhe më pas të mësojnë që t'i lëjnë të shkojnë.